Radio Shkupi. Pak më ndryshe. Pak. Pak më ndryshe. Më ndryshe. Pak më ndryshe. Përshëndetje të gjithë të nderuar të frekuencave të Radio Shkupit. Sot është martë, data 13 tetor dhe kjo është emisioni pak më ndryshe, ndërsa unë jam Kaltrina Mustafa Rahimi dhe nga anë tjetër e teknikës është me mua kolegu Seat Mustafa. Dhe sigurisht edhe sot kemi vendosur që edhe një emision tjetër t'ja kushtojmë kombëtares futbollit të shqiptar pas fitores historike në Armeni dhe kualifikimit për në kampionatin evropian për vitin e arshëm, duke realizuar kështu andrën kuqezi dhe duke plosuar dëshirën e gjithë shqiptarëve që ta shohin Shqipërinë në një eveniment kaq të madh siç është Europiani. Për të folur për këtë arritje historike, në studio kemi të ftuar profesorin e edukatës fizike në Universitetin Shtetëror të Tetovës, njëkohësisht edhe drejtor sportiv në klubin futbollistik Shkupi, është Visar Ganiu. Përshëndetje për juve dhe mirë se erdhët në studio. Përshëndetje Kaltrina. Atëherë për postë të ftuarit, ne do të kemi edhe shumë materiale të cilat do t'i sillim gjatë emisionit ton, që ta bëjmë atë të jetë pak më ndryshe se emisionet e tjera, kuptohet. Do të kemi inkuadrim të drejtë për drejtë, domethënë nga Tirana, do ta kemi gazetarin e Radio Televizionit të Shqiptar, Dofrimet Hasani. Do të kemi materiale të cilat i ka përgatitur kolega jon Zuhra Sabedini, do të kemi korrespondentët tan nga Kumanova, kolegon Ilesa Habazi, nga Tetova do të na flet Shaban Sinani, nga Kërçova Refik Zenku, po edhe nga Zvicra do ta angazhojmë kolegun ton, bashkudhëhecin e emisionit, pasi Hajrushi mungon tani për shkak se është në pushime, por atë do ta kyçim përsëri, do ta bëjmë pjesë të emisionit me një kuadrim të drejtë për drejtë nga Zvicra për të na folur se si, domethënë, ka qenë atmosfera festive në për rrugët e Zvicrës, ai ka qenë më sakt në qytetin e Zürichut, por do të na sjell më shumë detaje edhe rreth festës atje. Fillimisht do doja pasi jeni njohës i mirë i sportit, ja si njeri i sportit, si ndjeheni tani pas fitores së kombëtares, si e përjetuat ju këtë fitore? Po, fillimisht dua t'ju falenderoj për ftesën që ma bë të jem musafiri juaj në këtë emision. Kuptohet, nuk di ose nuk mund ta besoj që ka shqiptar atë natë që nuk ka qenë i kënaqur. Kurse ne që jemi në mënyrë direkte të kyçur, do thot me futbollin, do thot unë edhe si ish futbollist edhe trajner, tash si drejtor sportiv i klubit futbollistik Shkupi, do thot një ëndër e cila me të vërtetë është e kamotshme për kombëtarën tonë. Kjo ëndër u bë realitet dhe mendoj që atë natë ishte një gëzim, ishte një festë e madhe dhe mendoj që asi net apo atë ditë do thotë uroj që të ketë edhe në të armën popullit shqiptar, por kuptohet që dita e parë apo evenimenti i parë që ne siguruam do thotë të marrim pjesë në finalen e turnamentit që do të mbahet për kampionatin evropian si kombëtare është ditë historike dhe ajo ditë do thot është e pa përsëritur për arsye se është e para dhe është ditë historike për neve do thot që jemi në futboll të kyçur. Po. Ju nuk keni qenë në Shkup at nat, keni qenë në Bujanoc ashtu? Po. Na folni pak edhe për atmosferën që ka qenë atje, pasi do të na shpjegoni pak më në detaje edhe këtë përjetim tuaj. Tregoj të drejtën, euforia që na kaploj, do thot me ndeshën kundër Serbisë, unë atë natë zbashku me dy djemt të mëdhej të mit, ishim në palestrën sportive Shaban Terstena këtu në Qair, dhe e kam pas bindje të fortë ashtu që do ta sigurojmë kualifikimin atë natë, po ndodhi ajo që ka ndodhi dhe këtë lojën e fundit do thot edhe pse kam pas besim kështu që kombëtarja jonë nuk do ta zhgënjen, mirë po vendosa që t'jem jashtë Shkupit për arsye se tash si drejtor sportiv kam disa obligime tjera, aty prap isha për çështjet futbollit, do thot a ditë luante Tërnoci me një ekip tjetër dhe kisha informata për dy futbollistë të rinj që janë mjaft të talentum,
dhe ajo pjesë e Luginës na ka mbet disi si shumë keq, edhe kuptohet që ne klubet shqiptare duhet të angazhohemi për ata djelmosha atje për atë rini. Kështu që unë isha për të parë dy futbolistë atje që janë të shumë talentum, cilët me të vërtet lanë të unë do të thotë kualitetet larta, mendoj, shprehen kualitetet larta dhe ashtu. Mirë po, me kryesin e klubit Turnovcit edhe me kolegë ton trajnera dhe atë ngela që atë natë do të thotë ndeshja ishte prej 6, ju e dini, prej ora 3 filloi ajo loja e Turnovcit, ashtu që unë ngela pas asaj do të ta shiqoj kombëtarën në Turnovc, edhe nuk jam i zgënjur për arsye se aty e përjetova, do me thonë, sidomos golin e dytë, dhe të thotë se si e festun bashkë qytetarët ose e futbolistit ton Gjemshitit, ashtu që me të vërtet një knatësi, dhe të thotë, pa përshkruar, për pas taj festa vazhdoj edhe në Bujanos, atje në qytet, kështu që dhe të thotë, ku do që kishte shqiptar, atmosfera ishte në nivel shumë shumë të lartë. Po, pasi pas humbjes domethën nga Serbia, disi sikur na ra morali gjithve, disi sikur të gjithë ndeshjen me Armeninë shikonin me shumë rezervë, shikoja edhe në rrjetet sociale nuk ishte shumë shënime, statuse, pasi atë ditë domethën që luajte ndeshja me Serbin, gjithë Facebooku ishte kuqezi edhe gjithë ishim në pritje, edhe kur erdhi domethën koha për të luajtur ndeshjen që ndoshta ishte ndeshja më e rëndësishme dhe ajo finalja, disi të gjithë e pritnim si me rezervë, disi sikur nuk kishim shumë dëshirë të festojmë, po fatmirësisht domethën ndodhi ajo që ndodhi dhe erdhëm me fitore. Po, unë mendoj që ndoshta edhe euforie të prume ishte ajo ndeshja me Serbin, po që të bëjmë, ne ishim prak do të kualifikimit, plus luanim do të ndaj një kundërshtarit në aspektin e futbolit është gigant botror, Serbia edhe pse nuk u kualifiku, do të thotë mirë, po ashtu ishim bindun që do të avullosim atë natë do të shkuarjen për në Francë, nuk ndodhi ajo, është ato rezultate, ne i thëjmë sportive, janë të pritura, kështu që qastet e fundit, momentet e fundit, ne mund edhe të shënonim gol, por nuk shënum, do të thotë me atë rastin që i kishte Cikaleshi, pastaj ndodhi, do të thotë përstepërmi u hapëm apo orientum vetëm në ofanzivë, kështu që do të thotë me një kundërsulim, do të thotë një reprezentacion siç është Serbia me përvojë të madhe na dënoi. Dhe mendoj që edhe mirë bënëm që kundër Armenisë, do të thotë, nuk kishte dhe një eufori për shkak se ne dal nga dal ato gjokerat vetëm i harxhonim. Në lojën me Serbinë ne kishim 3 gjokera, do të thotë, në lojë, ashtu që ishte atë natë të siguronim direkt, do të thotë, plasmanin. E dyta ishte, do të thotë, me Armeninë, kurse e treta ishte me Balutarë, kështu që ishim në lojë për 3 rezultatet, por me një kusht do të thotë që mos fiton të Danimarka atë natë. Dhe kështu që unë do të thotë kundra Armenisë, edhe pse erdhëm deri te një fitore shumë e lehtë, kam pritur të jetë pak më e ngushtë, po mendoj gjithçka atë natë do të thotë ishte në favorin ton. Djelmoshat tonë lujtën ashtu si duhet, dhe thotë edhe unë që nuk miremve shumë kështu me futbolin, e vërejta një dalim në fakt në mënyrën se si luajtën djelmoshat në lojën me Serbinë dhe si me Armeninë. Dhe më thënë kishte dalim disi gjatë lojës me Serbinë, ishin, nuk e di si ti quaj, si të pa orientuar, si të pa organizuar shumë, do shta kanë qenë lojtarët shumë në presion gjatë asaj periudhe dhe frika, ndoshta ndonjë incident apo diçka e tillë, gjitha ato kanë ndiku, besoj, në psikën e vet lojtarëve, dhe disi kishte dallim të madh loja e djelmoshave në teren, vendas dhe jashtë. Kuptohet që do të thotë ishte një moment historik, do të thotë edhe për ata nuk ishte lehtë, kuptohet, për arsye se bartëshin do të thotë përgjithsi në vete, dhe euforia që u kriju, dhe thot ajo është një presion psikologjik, dhe më thonë të lojtarët që me të vërtetë, sa do që atë tjenë fizikisht përgatitur, sa do që taktikisht, dhe thot
e kanë vendosur lojën atë natë, do thot seleksionuesi me stafin teknik, vreshte do thot një shtangim të mm-hmm. lojtarët tonë, për arsye kuptohet kjo momenti psikologjik, do thot ishte presionin do thot te kombëtarja jonë. Mirë, po unë nuk them prapë që atë natë ne kundër Serbisë, do me thonë, kemi lujt dopt, ne kemi lujt dhe thotë mënyrën më të mirë të mundshme, dhe mendoj deri në 10 minutat e fundit ne kemi qenë kundërshtari i balancum, ose i nivelizum me sërbët, kështu që them ato 10 minutat e fundit ishin vendimtare, ku ne me çdo kusht kërkonim, do thotë, golin në atë ndeshje për të asiguruar sigurisht plasmanin. Ajo do të thotë dolje e kundërta, për shkak se një kombëtare me përvojë të madhe, me lojtarë cilët do të thotë luajnë për klubet mëdha, do të thotë din ta dënojnë atë, edhe ne do të thotë në ato momente hinum në euforinë e publikës, mm-hmm. do të thotë publikut, e jo në atë që kishte vendosur trajneri. Edhe mund ta shohim edhe nga deklaratat, do të thonë, edhe të lojtarëve, të kapitenit, të trajnerit, që një gjë të tillë nuk e ka kërkuar trajneri në ato momente, mm-hmm. por vetë iniciativa e lojtarëve ashtu ka qenë që do të orientohen në një ofanziv të tepruar, mund të them, në ato momente, dhe ndodhi ajo që ka ndodhi. Por krejt këtë arsyton, do të thonë, ndeshja me Armeninë, ku djelmoshat tan ishin në nivel shumë të lartë, dhe s'kam çka tregoj, të rezultati 0-3 tregon që ne dominuam në çdo cep të fushës atë natë. Patjetër. Ne do të flasim edhe më tej për ndeshjen, për lojën, do të flasim për rrugtimin e kombëtarës deri këtu. Siç e dini, domethënë pikërisht dje djelmoshat e kombëtarës arritën në Tiranë, domethënë dhe atje u organizua një pritje madhështore si nga presidenti i shtetit Bujani Shani, ashtu edhe nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Në vazhdim do të ndjekim pikërisht një material të cilin e ka përgatitur kolega jon Zuhra Sabedini dhe i dedikohet ardhjes të heronjve të kombëtarës në Shqipëri dhe pritjet madhështore që i janë bërë atje, dhe do të ndjekim materialin dhe më pas rikthehemi në studio. Pas fitores së madhe në Armeni dhe suksesit historik duke u kualifikuar në Francë, shqipet arritën në folinë e tyre në Shqipëri, ku pritën në mënyrë madhështore nga mira qytetarë të mbledhur në Tiranë, ndërsa nga afër kanë përgëzuar përfaqësuesin kuqezi kryeministri Edi Rama dhe ministri e sporteve të Shqipërisë Lindita Nikola. Pas i ka nderuar kombëtaren e futbollit me medaljen e mirënjohjes, kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama dha lajmin për ndërtimin e stadiumit të ri të kombëtares. Kualifikohesh ose mbrëm, unë sot do t'i jepja sidoqoftë juve dhe gjithë kuqezinve me besë për ju lajmin se kemi vendosur së bashku me presidentin e Federatës Futbollit të nisim me njerë punën për ndërtimin e arenës kombëtare në Tiranë. Një tjetër stadium i ri, më i madhi sigurisht në Shqipëri, që do të jetë shtëpia e madhe e kuqezimit në kryeqytetin e gjithë shqiptarëve. Arena kombëtare do të kushtohet juve dhe në hyrjen e saj do të shkruhen në një pllakë të artë të gjithë emrat tuaj, një për një. Kapiteni i skuadrës kuqezi Lyrik Cana, i emocionuar, përdori shprehjen e mitat frashërit, ku thotë shqiptarët do të fitojnë çdo luftë pasi të kenë fituar betejat mes vete. O shpreha mitat frashërit, cili thotë që shqiptarët ne do të fitojmë çdo luftë sapo të kemi mbaruar betejat mes vete. Kështu që këtë radhë besoj se kjo komprare ka arrit një gjë të pa përsërishme deri tani, që ne çdo lloj beteje mes vete, çdo lloj xhelozie, çdo lloj interesi personale kemi lënë anash. Jo që në kaluar nuk është bërë, por nuk është bërë mjaftueshëm. Këtë radhë meriti është këta djemve, sepse janë djemë të shkëlqyshëm dhe shpresojmë që të në brezat në rinjë t'i marrin si shembull, sepse meritojnë dhe kanë bërë një sakrificë të jashtëzakonshme. Arkitekti dhe trajneri i kombëtarës shqiptare Gjani Debjazi deklaroi: "Duhet të besosh vërtet fort, siç kanë besuar këta djemë, pa të cilët unë nuk do të kisha bërë asgjë. Unë thjesht i shoqërova, i bashkova me ndihmën e bashkëpunëtorëve të mi dhe jam përpjekur të nxjerr prej atyre ata që ata e kishin, por nuk e dinin që e kishin." U shpreh trajneri Gjani Debjazi. Në fund, presidenti i Federatës Shqiptare të futbollit Armand Duka mes tjerash tha: "Nuk janë yje, por së bashku përbëjnë një yll të madh. Dhe tani do t'i vëmë vetes një objektiv që në Francë nuk do të shkojmë për turizëm." Në fund, presidenti i Shqipërisë Bujarni Shani futbollistëve të kombëtarës u dorëzoi dekoratën nderi i kombit.
Okej, ndërsa në vazhdim do të ndjekim pak një pjesë, domethënë nga atmosfera festive që ka qenë domethënë pikërisht dje rrugëve të Tiranës, bëhet fjalë për një material i cili është huazuar nga televizioni shqiptar, dhe ne kemi veçuar vetëm një pjesë të shkurtër të atmosferës, mesazhin që e dha kapiteni i kombëtarës Lorik Cana, disa brohoritma nga lojtarët e tjerë, të cilët domethënë nuk dhanë ndonjë mesazh të caktuar, po thjesht të festonin bashkë me gjithë ata tifoz apo përkrahës të shumë që kishin ardhur në Tiranë për t'i përshëndetur edhe për t'i uruar mirëseardhje djelmoshat. Do të ndjekim domethënë një pjesë të kësaj atmosfere festive dhe rikthehemi në studio. Nuk jemi na aq krenar dhe të lumtur kur juve ju shohim krenar dhe të lumtur. Kuqe për trit, për vjetrit, veriut, jugut, muslimat, katolik, shqiptar të rëmban, urime dhe rëmë Shqipnia. Shqipri! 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 Atëherë ishte kjo një pjesë nga atmosfera që kam vëtruar pikërisht dje në shishin e Tiranës, ndërsa drejt për drejt nga Tirana do të kemi përsëri një inkuadrim në emisionin ton pak më ndryshe. Kemi kolegun ton, gazetarin e sportit në televizionin shqiptar, Dëfrimet Hasani. Përshëndetje për juve. Përshëndetje Kalfina, përshëndetje gjithë të gjithë dhe të radio shkupit në gjithë Shqipe. Shumë, fillimisht do t'ju dërgoja urime nga gjithë stafi i radio shkupit për fitoren e kombëtares. Më ka ardhur urimet edhe nga kryedaktori, zoti Aki, zonja Azura dhe shumë kolegë të mi që kam atje. I përshëndetje, falenderoj, mendoj që është një urim për gjithë shqiptarët, ku do që janë në botë. Dhe është ngjarja ndoshta më e madhe në gjithë historinë e futbollit të shqiptar dhe në historinë vetë Shqipërisë. Po. Dikush më fa djetë që pas 100 vjetorit të pavarësisë, më falë. Po. Dikush më fa djetë që pas 100 vjetorit të pavarësisë, kjo ka qenë ngjarja më e bukur e shqiptarëve kudo në botë. Po, dhe më duket se sigur kishte më shumë njerëz se sa që ishin mbledhur për festën e 100 vjetorit dje në Tiranë. Ishte më shumë njerëz sepse nuk i thirrë askush. I thirrin ndjenja kombëtare, ndërgjegjësimi i tyre qytetarë, që në fakt tashmë të gjithë qytetarët janë më të ndërgjegjshëm që simbolet tona kombëtare duhen respektuar. Ne kombëtaria solli një model, se si duhen respektuar simbolet tona kombëtare, qoftë flamuri, qoftë hymni dhe gjithçka lidhet me ngjyrat fuqizi, ngjyrat e bekuara të flamurit më të bukur në botë. Po, na foli pak për atmosferën që mbizatroi dje në Tiranë, për domethënë gjithë momentin e ardhjes së kombëtarëve dhe gjitha detajet. Kam përjetuar ndoshta momentet më të bukura të jetës sime, por në karrierën sime 25 vjeçare si gazetar sportiv në radio televizionin shqiptar. Mëngjesi ishte shumë rëndësishme sepse mëngjesi ishte i pari mëngjes europian
po shqiptarët. Për herë të parë ishim në finalet e një kampionati evropian. Më tej kemi nxituar për të shkuar drejt Rinasit ku për 5 orë me radhë kemi pritur jo vetëm unë dhe shumë kolegë të mi, por mira njerëz, armën e futbollistëve, atyre që janë konsideruar heroj tashmë për të gjithë shqiptarëve. Ekipit tonë përfaqësues i cili erdhi triumfues, erdhi fitimtar dhe solli pikërisht finalet e Europianit për herë të parë France 2016 në Shqipëri. Atë që e kishim vendosur tashmë e kemi bërë realitet. Pritja ishte e jashtëzakonshme, manifestimi shumë i bukur, flamurit që valvitëshin pa fund, brohoritje dhe vetë kryeministri Edi Rama ishte marrë me vizimin e kësaj pritje madhështore të ekipit të futbollit, pastaj që aty ka kaluar në sheshin kryesor para kryeministrisë ku ka dëvoruar me medalje minjoje skuadrën tonë kombëtare, trajnerin Debjazi por dhe Federatën Shqiptare të Futbollit dhe nga kryeministria festa është trashëruar në qelinë e presidentit të Republikës që ka nderuar dhe dekoruar me titullin më të lartë nderi kombit ekipin tonë të futbollit, dekorat që e ka marrë kapiteni Lori Çana dhe më pas është dekoruar me titullin mjeshtri i madh Armando Duka dhe Federata Shqiptare e Futbollit që natyrisht ka qenë lokomotiva e ekipit tonë kombëtar të futbollit. Më tej pasaj festa ka kaluar në shesh u mira njerëz, nuk mund ta them numrin e saktë se ndoshta gaboj, po them 100.000, sepse ndoshta kanë qenë edhe më shumë, kanë brohuritur, kanë përkavur dhe kanë festuar së bashku me yjet e futbollit. Me atë që unë kam konsideruar, nuk kemi një skuadër rrysh, por kemi një ekip yll, një ekip që vërtet na nderoi dhe arriti të prek atë që ne kemi pas gjithmonë ëndër. Pra realitetin e bukur të një finalje europiane siç është kjo France 2016. Më tej unë kam shoqëruar ekipin kombëtar që ka qenë një dark edhe në një nga lokalet e kryeqytetit dhe kam bërë intervista me të gjithë protagonistët që janë shprehur me superlativa për këtë pritje madhështore dhe për këtë atmosferë që kur se këshin parë në një herë në jetën e tyre. Po, ndo një detaj nga kjo dark? Nuk ka qëtë atmosfera. Të gjitha mediat janë marrë mbrëmë me ekipin kombëtar, nuk ka patur politikë në Shqipëri. Dhe ajo çfarë më ka bërë përshtytje, pardje, edhe dje që bindë të shi, ishte fakti që edhe pse bindë një shi i mas, asë një njëri nuk e kam parë me qadrë. Pra, pranomin të lagëshin, sepse ishte një shi i ëmbël, një shi feste, një shi krenarie. Po, ndonjë detaj do të desha nga kjo darka e mbrëmshme, thatë që keni qenë aty, keni shoqëruar djel moshat? Po, detaj kanë qenë shakat që janë bërë me njëri tjetërin, ajo e mos besushme që është bërë tashmë e besushme, akoma vazhdon të atmosfera e diklinjës e ansi agonit, që është bërë një tort tjetër dhe fa kjo diklinja fa sikur e kësha pas 3 ditërinës diklinja, ka jo një data. E pas këm pas 3 data rjeshtë, që këm ka linë nëna 3 herda në 3 ditë ndryshme. Nërka që në Riksana ka dhërpuar sa një televizion në tjetërin, bashkë me trajnerin Debjazi, shakat e kryeministit dhe atyri që ka lënë gjurë, mi cili ka thënë që do të pasekurisojnë pashaporte italiane, tashmë do të qeshë vetë dhe pashaporte shqiptare, nërka që kam nikuar të presidenti Duka që të rinovohet kontratë dhe Debjazit, edhe pse Duka është treguar pak i tremur se që sa është rritur shumë vlera dhe Debjazit tani, dhe nuk dinu se do t'i kenja ato lekë për ta paguar apo jo. Pra ka patur shumë shakta, nërka që kryeministri për herë pak ka pranuar që të thotë e dua Berishën, në kuptimi figurativ, sa vetëm portieri Berishën ndori që të dua një Berishën në Shqipëri. To janë disa nga shakat që janë kanë dalë djena, edhe ke presidenti pati vërtet humor, pati kësë krenari, unë isha edhe iftuar aty, kras kolegëve të mi, në skelinë e presidentit, ka që një pritje pompoze edhe një vlerësim të tyre, Lori Çana nuk e pranoj vetë medaljen, sa duhet dalim gjithë ta marim medaljen, dhe mori gjithë skuadën pasaj, dhe doli tek presidentit, tek flamurin kombëtar dhe të gjithë bashkë morën atë medaljen e titullit nderi i kombit, që është titulli më i lartë që i është dhënë deri tani një përfaqësuesit të futbollit, ndërsa që panojë ka fituar disa vite më parë këtë titull. Tani që ka kaluar veç më një ditë nga gjithë kjo atmosferë, si është gjendja në Tiranë sot? Sot është më qetë, por një së qeshur, ishe rrugës, unë kudo dhe tani që erra këtej për të bërë të lirin me juve, njërë që më takonin, më uronin, si ku unë isha një nga ato futbolistët e kombëtarës. Do shtë nga që ne me emri në sport dhe duke sikur imazhi onë, një duke sikur është imazhi ekipit tonë kombëtar të futbolit, njërës të gjizuar, është kryuar një lotë plotësimi ati boshkuar e fundosha shpirtëror dhe plus salëve ekonomike që ka njërës, u duke sikur e haruam për 28 orë, për është duke sikur edhe halë nuk ka njërës, në kuptimin figurativ, sepse krenaria kombëtare pas ka qenë më e madhe se halli tyre. Pra të gjithë janë ngopur me ndjenjën patriotike, me faktin që Shqipëria tashmë është bërë kryefjalë vetëm në mediat shqiptare, por kudo në botë dhe titujt e gazetave më të mëdha
natyrisht që e nisim shkrimin me surprizën më të madhe që ka bërë Shqipëria dhe Wales në këto finale të kampionatit evropian. Në ka që Betini i Çanës dhe i gjithë skuadrës dhe i Berishës që intervistova më rëm, i Lenjanit, i Roshit, i Gashit, ka qenë ty që në Francë nuk shkojmë si vizitor, nuk shkojmë si turist, sepse botën e kemi parë, po do të shkojmë si shqiptar dinjitos, po të bërë prezentim më vërtet krenarie dhe digniteti, me qëllim që t'i ndërojmë shqiptarë dhe të kompensojmë edhe ato që falem pas me sërbit, duke bërë që thjesht të mbetet një ëndër e keqe ndeshja me Serbinë dhe të mos fitohet më, sepse na presin shumë ndeshje dhe gjëra të tjera të bukura që do t'i ndërojmë të gjithë shqiptarët dhe do të bëjmë të harrojmë ato që falem pas në Elbasan Arena mbrëmjen e 8 kohet. Dhe Frim, mund të falenderoj shumë për gjitha këto detaje, në qoftë se ke edhe diçka tjetër të shtosh për dëgjuesit tanë, atë mund ta thuash lirisht, dhe njëkohësisht falenderojmë shumë. Mund të them vetëm një gjë të bukur që dje në Rinas, rastësisht ka mira njerëzve, takoj një çift që vinte nga Dibra e Madhe e Maqedonisë. Ishte një zotëri që quhej Malit Çebisha, që punonte në komunën e Dibrës, bashkë me bashkëshortën. E pyeta, i thash, pse ke dalë, do përcjellish djalin apo prej djalit të vi nga jashtë apo diku tjetër nga familja? Jo, më tha. Unë fa pres ato që presin gjithë shqiptarët sot. Pres skuadën tonë kombëtare që na ndëroi nga laboratori që na ku do të bëjë. Vërtet u emocionova dhe më shkua lot për momentin. Ishte një gest shumë fantastik që bëri jo vetëm ky i ri, por shumë të tjerë që unë i pash që kishin ardhur nga jashtë pasi disa pensionerëve i njëja. Madje kam parë një djalë nga Amerika që kishte ardhur, një Erdin Matishti, i cili kështë uftuar vetëm për të festuar me kombëtaren nga Amerika. Pra, sa letu s'kishtë e vlerë për balla faj që fa në adhurës për dhe kombëtaren e këdaris që tashmë e kemi pushtuar botën. Definitivisht një bravo e madhe për gjitha datë cilat ja, kanë bërë edhe gjestet e tila vetëm e vetëm për të ndëruar kombëtaren tonë. Unë ju falenderoj edhe njëherë juve që ndatë kohë edhe që na i dhatë gjitha këto detaje drejt për drejt nga Tirana për emisionin tonë Pak Më Ndryshe edhe për gjithë dëgjuesit e Radio Shkupit. Ne sigurisht që do të dëgjohemi edhe herave të tjera. Faleminderit shumë. Gjithashtu. Ju falënderoj shumë. Do dëshiroja me këtë lidhje vetëm për dy fjalë nga ti për ta dëgjuar. Po, po. Të ndodhi këtu. Po. Po, dëgjojmë. Po, lirisht turno. Jo, pyetja ime është për juve, zoti Ganiu. Si e vlerësuat ju këtë që pat me situatën në Shqipëri? Dhe sa i ndjek kanal si shqiptar? Unë edhe kam postuar në Facebookun tim, do të thotë unë kam 3 djem, thash pas gëzimit madh pas lindjes fëmijëve të mi, ky ka qenë gëzimi, do të thotë, i dytë në jetën time, do të thotë. Kombëtaria tash është më realitet, do të thotë, atë që i kemi ëndruar ne të gjithë shqiptarët, kudo që jemi, që të marrim pjesë, do të thotë, në një eveniment të këtill. Kjo ëndër ndoshta në fillim e pabesueshme, por them, këta djelmosha, do të thotë, atë ëndër na i bën realitet dhe mendoj që tash do të thot me sukseset e kombëtarës ton që ka arritur, mendoj që edhe sporti shqiptar do të thot do të merr një rrugë të mbar apo një progres të madh, do të thot në të gjitha sportet. Por un do të kisha thënë edhe nga shumë futbolldashës apo njohës të mirë të futbollit që e ardhmja e shqiptarëve do të thot është e madhe në futboll, pasi që ne kemi ndoshta edhe popullin më të ri në Evropë dhe mendoj që me investimet që i paralajmëroi edhe kryeministri dje edhe kryetari do thot i Federatës së Futbollit, unë mendoj që shqiptarët kanë një ardhmëri të madhe në futboll, një ardhmëri me perspektivë shumë të madhe. Po. Faleminderit shumë për përgjigjen, mfal se unë bora gazetar në podcast, por ti doja të kenë emocionin tuaj. Faleminderit. Investimi do të jetë arena më e madhe në Ballkan, stadium më i madh në Ballkan dhe më i bukur, kështu është premtuar nga kryeministri. Do të kaq kalkulira me Leo ta bëjmë mbylljen me një detaj të fundit me këtë lidhje, sepse do doja që këtë lidhje të zgjasë shumë, por unë kuptoj kohën radiofonike dhe televizive, sepse jam vetë në këtë rol. Më pyetë një gazetar i huaj, pikërisht dje se si e quan ti, që të mrekulli që ndodhi dhe si e vlerëson. I thashun kam tre vajza
Dhe nëse do mlinte një vajzë katërt, do t'ia lija emrin kombëtare. kjo që nga definitivisht një detaj shumë i mirë për ta përmbyllur bisedën tonë. Urojmë pse jo të keni edhe një vajzë të katërt dhe ta quani kombëtare. Faleminderit shumë edhe një herë. Ne jemi bashkë me mikën time dhe kolegën e nderuar Zura Sabedinin. Dhe gjithë stafin tuaj zonën Akil dhe gjithë gazetarët e mrekullueshëm të Bajriut dhe gjithë të tjerët që janë aty. Faleminderit shumë, çdo të mirë. Atëherë kishim një bisedë shumë të këndshme drejt për drejt nga Tirana, një bisedë këtu interaktive bashkë edhe me të ftuarin tim në studio. Tani besoj që do të ishte e radhës që ta ndjekim edhe këngën që më së shumti është dëgjuar gjatë kësaj periudhe, është kënga Kuqezi e ti Elvana Gjata dhe Flori, dhe rikthehemi përsëri në studio me të ftuarin tim dhe shumë materiale të tjera të cilat i kemi përgatitur për ju. Ok, jemi rikthyer përsëri në studio, jeni edhe më tej me emisionin pak më ndryshe këtu në frekuencat e Radio Shkupit dhe flasim për fitoren historike të kombëtares tonë. Në studio kam profesorin Visar Ganiu, me të cilën do doja tani të diskutojmë pak për rrugtimin e kombëtares gjatë këtyre kualifikimeve, do më thënë. Na bëni një kronologji kështu të shkurtër rreth e lojës kombëtares. Po, kuptohet që kombëtarja e jonë dhe thotë të paralajmëroj edhe gjatë dhe thotë rrugës për dhe thotë kualifikimit për kampionatin botëror, që është një kombëtare e cila tash më shumë më e pjekur, shumë më e konsiliderume, dhe thotë me një grup shumë homogen të lojtarve. Kjo me siguri se është merite dhe e seleksionuesit Debiasi për përzgjedhjen e ti. Kështu që më optimizishim do të thotë në shortin që na ra do të thotë gjatë për kualifikim në kampionatin evropian, edhe pse thash në momentin e parë kishim disa repstacione do të thotë që kanë lënë mbresa në futbollin do të thotë evropian dhe botror, edhe me një fjalë ne kishim disa kombëtare para neve që vetëm kanë marrë pjesë në për kësi loj evenimente, dhe duke marrur parasysh edhe fondin e lojtarëve të cilët ata e posedojnë ato kombëtare dhe ne, dhe thotë kuptohet që të le, dhe thotë të dyshojsh që dhe thotë synimi jon edhe këtë kësaj radhe dhe tjetë kotë. Mirë po, djelmosha tanë dhe thotë qysh nga loja e parë kundër Portugalisë dhe thotë në si musafir atje, fituan lojën me rezultat 1-0, kështu që paralajmëruan që Shqipëria më nuk është me flamur të bardhë. Dhe të shohim pak më me seriozitet. Pak më me seriozitet dhe kuptohet që prej ndeshje ndeshje, do thotë shifesh të se kombëtarja jon, do thotë në atë aspekt ka progres të madh, do thotë edhe në cilësi, edhe në cilësi, kështu që mund të them edhe në organizimin e lojës ndoshta ne donjëherë kemi qalu me seleksionues tjerë, për shkak se ne këtu nuk kemi për ta kritikuar asnjë seleksionues, por kupto se çdo seleksionues do thotë ka kontribuar për këtë rezultat që sot ka ardhur, do thotë çdo kush në periudhën e vet që ka punuar me kombëtarën. Mirë po, do thotë me ardhjen e Dibiasit, do thotë unë mendoj që ata komponentët kryesor për një repstacion të cilën e bëjnë të madh, do thotë ajo është ana teknike, taktike, do thot ana psikologjike, do me thon psikofizike, kështu do thot e lojtarve, do thot ishin në nivel shumë më të lartë, kështu që me një fjalë mund të them që Debiasi dinte çka kërkon prej lojtarve, dinte ta nxjerr maksimumin dhe ne do thot edhe pse jemi do thot në futboll gjatë kohë, mendoj që prej ndeshje ndeshje do thot e shifshim kombëtarën ton do thot si një kombëtare më pretendente serioze për të marrë pjesë do thot në këtë eveniment kaq të rëndësishëm. Po, sipas cila ka qenë ndeshja ndoshta më e vështirë që është llogaritur deri tani gjatë kësaj periudhe, flasim për kualifikim. Unë mund të them që kombëtarja jon gjitha ndeshjet që i ka luajtur do thot si musafir, mendoj që ka qenë shumë më e mirë se sa një koçir. Mirë po, them çdo ndeshje ka pasur dhe me thonë peshën dhe rëndësine vetë, kështu që ajo loj me Ermenin i cilë prej do thot një rezultat që e këthim do thot prej negative në pozitiv, ajo të regoj që kjo kombëtare don kampionatin evropian, do thot e don Parisin, Francën të merë pjesë, dhe të regoj që ka karakter
dhe do të thotë dhe me me si të them me çdo kush do të thotë insiston për të arritur rezultate pozitive, do të thonë apo grumbullimin e pikëve, cilët ishin shumë do të thotë transition për neve për ta vazhduar, do të thotë jemi vazhdimisht konkurent për për pjesëmarrjen në në këtë kampionat. Unë do t'i kisha vequr do të thotë edhe atë lojën me Serbinë në Beograd, ku mendoj në 25 minuta 44 të nëzdit, cilën në minutë ndërprej loja, do thot ne mund të them deri në ato momente jo që ishim të barabart, po mendoj që ndoshta edhe ishim më të organizuar se sërbët, do thot. Kështu që prej momentit par kur kam par do thot gjatë do thot prezentimit të himneve, do thot unë e kam par një vullnet, një dëshirë të madhe, kur do thot edhe pse publiku ishte jo korrekt në Beograd, edhe pse do thot kishte skanime, do thot bërhoritje raciste e nacionale e kështu me radhë, do thot mirë, po djelmoshat tan do thot në asnjë mënyrë nuk na zgjonin, dhe mendoj që ishte një loj ku me të vërtet pastaj e dini se si shkoi ecuria, por prapë se prapë drejtësia erdhi në vendin e vet, kështu që mendoj kombëtarja jon mund të them edhe me Portugalin, edhe me Ermenin e dëshmoj vetën, do thot në lojën vendimtare të fundit, po gjithashtu luajti mirë, do më thonë ishte organizum e shumë mirë, do thot edhe me Danimarkën atje në Danimark, kështu që në qose e rumbullaksojmë, do thot pikët flasin gjithçka, do thot ne kemi të grumbulluara 14 pikë, do thot dhe jemi më njëherë pas një Portugalie të cila ka më tepër se ne, por kuptohet që ky kualifikim direkt pa bolotash, me thënë, tregon që kombëtarja jonë jo rasisht do të ndodhet në atë pozitë. Po, e se kësuat edhe vetë, do me thënë, pak më herët, se Shqipëria rezultatet më të mira, do me thënë, i ka shënuar si mysafire, dhe në teren vendas, do me thënë, si kur nuk arin të aje pat rezultatin maksimal, pse ndodhë kjo? Unë mendoj që do të thotë kuptohet që në tek kombëtarja jon, ku tha edhe gazetari do të thotë nga Tirana, do të thotë ne nuk kemi ndoshta yje, po kemi një yll. Edhe unë këtë do ta deshifroja në atë aspektin sportiv. Ne ndoshta nuk kemi ndonjë lojtar do të thotë të kalibrit mall në kombëtare, apo ndonjë lojtar i cili është do të thotë ekstra me kualitete prej tjerëve. Por ne kemi një kolektiv shumë të fortë. Edhe loja kolektive, do të thon, neve na ka pru aty ku jemi tash. Mendoj që kombëtarja jon, do thot, një nga problemet që po shfaqen loja, dhe është evidente, mendoj që stafi teknik, do thon, së bashku me seleksionuesin Debiasi do të punojnë në të ardhmen. Kuptohet që çdo herë kur duhet ne të marrim iniciativë, kuptum, është pak disi loja jon do të thotë shkon pak maran. Nuk do të thotë që atë nuk e bëjmë shumë mirë, por arma më e fortë ose anët pozitive që ne e karakterizojnë këtë kombëtare për momentin janë, është loja do të thotë e cila është në defanziv e organizuar apo në mbrojtje. Kështu që unë mendoj që do të thotë arsyeja për disa do të thotë rezultate negative që ne do të thotë i pasuam gjatë këtij rrugtimi ishte edhe ajo që ne do të thotë në fazën kur jemi në iniciativë apo jemi në sulm, do të thotë duhet këtu do të thotë të kemi edhe planin B, do të thotë kur të humbet topi, që ne do të thotë prapë të jemi të organizuar mirë, që mos të pasojmë do të thotë asi kundër sulme si që na ndodhi me Serbinë. Dhe një gjë e tillë na ndodhi edhe me atë do thotë rivonjen nga këndi, cilën e shkaktuam domethënë për një kundërsulmi, pastaj edhe për një goditje standarde ra edhe goli do thotë me Portugalin. Po. Okay, ne do të vazhdojmë edhe me të bisedën tonë, tani kalojmë me materialet të tjera të cilat i kemi përgatitur, e dim shumë mirë që festë e madhe është bërë gjithandej në përgjitha trojet të shqiptare, festë e madhe është bërë edhe në përgjitha qytetet e Maqedonisë. Fillimisht do të marrim përshtypjet e gazetarit Iljesa Abazi, i cili na sjell pak atmosferën nga qyteti i Kumanovës, dhe më pas do të vazhdojmë edhe me qytetet e tjera të Maqedonisë.
Kualifikimi i kombëtarës shqiptare në Europianin Franca 2016 është arritje historike që përkundër euforisë momentale ende nuk mund të kuptohet se çka kanë bërë kjo gjenerat. Të kualifikosh vendin në kampionatin Europian është reklama më e mirë që mund të bëhet Shqipërisë në suazat ndërkombëtare. Kjo gjenerat ka shkruar historinë dhe ka shkruar emrin me shkronja të arta në historinë e sportit shqiptar. Më në fund, Shqiptarët do të mbështesin ekipin e kombëtarës dhe jo si dënimatani në mungesë të kuqezimeve përcaktoheshin për një përfaqësuesi tjetër në një eveniment kaq të rëndësishëm. Për kualifikimin e kombëtarës dhe fitoren ndaj Armenisë, ashtu si në të gjitha vendet ku jetojnë shqiptarët që janë shpresuar edhe në Kumanov dhe komunën e Likovës, menjëherë pas ndeshjes shumë të rinj janë grumbulluar dhe në rrugët e qytetit e sidomos në lokalitetin Garnizon e kanë festuar këtë gjë mbar shqiptar. Kumanova dhe Rafina kanë pasur edhe një arsye më shumë për ta festuar, pasi që lojtari i kombëtarës shqiptare Nasser Ali është me prejardhje nga fshati Niku Shtak i Kumanovës, ku familja e tij, si shumë shqiptarë të tjerë, migruan në Zvicër në vitin 1998. Në lidhje me ndeshjen e fundit për këtë kualifikim me Armeninë, unë mora dhe prononcimin e antarit të familjes së Nasser Ali, vëllau i tij Nuhiu, u shpreh kështu: "Gëzim më të madh në këtë jetë kemi pasur që vëllau Naseri të vishet kuqezi. Është shumë emocionuese. Gëzim më të madh deri më tani nuk kemi pasur," thot ai. Ndërkaq, si respekt dhe falënderim që Nasser Ali është veshur kuqezi, një grup dashamirës të futbollit nga Tiranë në mbrëmjen e festës kanë shkuar në fshatin e tij të lindur, në fshatin Niku Shtak, për ta falënderuar dhe festuar edhe atje. Dhe krejt për në fond të presim që me 10 qershor të vitit të ardhshëm, kombëtarja jonë të na përfaqësoj denjësisht në kampionatin evropian në Francë. Kombëtarja shqiptare është e vetmja që po bashkon të gjithë shqiptarët kudo që janë ata. Okay, tani nga Kumanova kalojmë në qytetin e Tetovës, aty do ta ndjekim materialin që ka sjell gazetari Shaban Sinani. Suksesi i kombëtarës për kualifikim në Francë 2016, ashtu si në të gjithë trojet shqiptare, u festua edhe në Tetovë. E përpos shiut të madh që binte atë natë, nuk ishte as pak pengesë që një numër i madh i adhuruesve të kombëtarës dhe për krahasit e tij që të festojnë këtë sukses historik të reprezentacionit të shqiptar. Në të gjitha rrugët e Tetovës, edhe pse binte shiu i madh, mira njerës dolen për të festuar këtë në mënyrat të ndryshme, duke e bartur edhe flamurin kombëtar shqiptar në kreun e turmës. Disa nga tifozët të cilët ishin të pranishme të teksonin se ishin të dëshpruar pas disfate që psuan e kunder reprezentacionit të Serbisë, me gjithate ky sukses i cili u arrit pas fitores kundër Armenisë i mbulon të gjitha ato dështimet të cilët ka pasur kombëtarja gjatë këtij kompeticioni në grupin i për kualifikimin në Euro 2016. Sidomos ata u shprehen mjaft të kënaqur pas disfatës kundër Serbisë, gjetën forcë dhe ishin të shkërcyeshëm në ndeshjen me Armeninë, këtë e dëshmuan me fitoren e lartë 3-0, ndaj edhe festa e kishte një karakter shumë të lartë. Duhet të theksojmë edhe atë se në të gjitha lokalet në rajonin e Tetovës, flas për lokalet me renome, të gjithë ishin të strëmbushura me adhurues të futbollit të cilët e ndjekshin këtë ndeshje. Neve gjatë asaj nate realizuam edhe disa prononcime me njerëz të ndryshëm të cilët deklaronin se vërtet është një moment mjaft i madh për kombëtarën shqiptare, por edhe të gjithë shqiptare, pasi kjo kombëtare me të vërtet përfshin futbolist nga të gjitha trojet shqiptare, si nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Lugina e Preshevës, por edhe nga shqiptarët e Malit të Zi. Da edhe presin që prezentimi i kombëtares në kampionatin evropian që do të mbahet në qershor dhe korik të vitit 2016 në Paris, të jetë vërtet në nivelin e lartë, ashtu si pretendojnë të gjitha adhuruesit e sportit në të gjitha trojet shqiptare, por edhe këtu në rajonin e Pologut në Tetovë.
Ok, jemi rikëtyver përseri në studio. Ta njim do të marim për shtypjet apo se si ka qenë atmosfera në qytetin e Kërqovës. Nga tje do të na flet drejt për drejt në linë telefonike kolegu i sportit nga Kërqova, Refik Zenku. Përshëndetje për juve. Përshëndetje nga Kërqova. Si mos tjetë e gëzuar Kërqova pas të triumfi kaq të madh të një kombëtarje kaq të madhe me kaq zemër të madhe që i solli një histori me shkronja tarta të kombit shqiptar. Vërtet në përmjet sportit po javleti, sepse është sporti më i popullizuar në botë. Shqiptarët e Kërqovës ashtu si të gjithë shqiptarët në gjithë trojet ku jetojnë, atje ku buku si thon buk e ujt ujt, festuan dinitoze duke përkrahur zemrat e arta të kombit. Duhet teksuar se pas fishimit së fundit në duelin kundër Armende në Erevan dhe fitore spektakulare shqiptarët e Kërqovës. Jam synë me lumej të tërë njerëzish nga të gjitha rrethet në sheshin e qytetit për të festuar në mënyrë dinjitoze këtë sukses spektakular të sportit shqiptar. Është për të suksesuar se këtu nuk përfundoj festa, që në herët në mëngjes të nesërmen shumica e kësëvarëve ishën të pranishmin në pritjen e drejt për drejt që u bënë rinës në Tiranë, në pasaj edhe sheshën e Tiranës. Duhet teksuar se pas kësaj fitore, shqiptarët fituan pas 85 vitesh të formimit të Federatës Shqiptare të Futbollit të drejtën për pjesëmarrjen në kampionatin evropian të futbollit Franca 2016. Jemi të gëzuar se kuptarja i gëzoj të gjithë shqiptarët ku janë. Ajo tjerë vjen kove të fundit një lajm tek spektakular është premtimi i kohëve të fundit pikërisht në deklaratën e ditshme të kryeministrit shqiptar se shqiptarët tani më do të kenë së fundi pas jo më tepër se 2 vitesh edhe arenën kombëtare e cila do të ndërtohet apo rindërtohet në terrenet aktuale të stadiumit kombëtar Kemal Stafan Tiranë. Ky është edhe një lajm tjetër i gëzueshëm për të gjithë dashamirët e futbollit të sportit në veçanti. Edhe një herë po theksoj shqiptarët patën për çka të festojnë dhe festuan ashtu si që ka hije. Faleminderit të shumë edhe juve për këtë paraqitje të drejtë për drejtë në emisionin ton pak më ndryshe, të na sollët një pjesë të atmosferës që kam vizatuar në qytetin e Kërqovës. Ne do të dëgjojmë përsëri kuptohet herave të tjera për ngjarje të tjera të rëndësishme që vijnë nga qyteti juaj. Ju falenderojmë edhe një herë për paraqitjen. Atëherë ne do të vazhdojmë tani edhe me një material tjetër, nuk ka se si të na ikë edhe atmosfera që kam vizatuar në qytetin e Shkupit, siç e dini, domethënë komuna e Çajirit kishte organizuar domethënë ndjekjen e ndeshjes në sheshin në Skënderbeu, edhe shumë domethënë tifoz nga Shkupi dolën për rrugët e qytetit posaçërisht Çajirit për të festuar pas kësaj fitore. Ne do të ndjekim edhe një material të cilin e ka përgatitur kolegja Zuhra Sabedini dhe rikthehemi në studio. Kualifikimi historik i ekipit kombëtar të Shqipërisë në futboll në evropian është festuar në shumë vende të botës ku jetojnë shqiptarët, madje edhe në Shkup, e veçanërisht të rrugëve të Çajirit ku kanë marshuar të rinj duke kremtuar këtë festë të madhe me flamuj kombëtar në duar, këngë e valle dhe kjo atmosferë festive ka vazhduar me orë të tëra pavarësisht rreshjeve të shiut. Kjo është diçka e pabesueshme për me vërtet ondat dhe bota realitet. Është një kënaqësi dhe krenari për suksesin e mbrojtjes që në moshën tonë. Jo vetëm në Ermëni, po çat të ciklusit futbollistik evropian. Gëzuar Shqipëri, gëzuar shqiptar që të kundëjeni. Po vore suksesi shekullor për skuadrën shqiptare. Kjo është një knasi për gjithë kombin. Ndërkohë, kreu i komunës së Çajirit Izet Mexhiti ka marrë pjesë në festimet e mira të rinjve nëpër rrugët e kryeqytetit të Maqedonisë. Është moment ku gjithë shqiptarët u bashkuan me të njëjtat emocione. Duke falenderu Debiasin dhe gjithë lejtarët e kombëtarët e cilët mënyrën më të mirë bashkuan në Shqipëri. Urimeve për kualifikimin e kombëtares kuqezi në Euro 2016 u janë bashkuar edhe politikanës shqiptar në vendin tonë. Kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti në profilin e tij në Facebook ka shkruar: "Nuk ka më mirë në këtë botë se sa të jesh shqiptar. Urime kombëtarës shqiptare dhe çdo shqiptari në çdo cep të botës. Francës po i vjen flamuri më i bukur në botë." Edhe kreu i Partisë Demokratike Shqiptare Mendusaçi ka uruar të gjithë shqiptarët: "Francë, ne po vim. Urime të gjithë shqiptarëve." Ka shkruar Saçi në Facebook. Përkujtojmë, festa për suksesin historik ka vijuar në të gjitha qytetet e vendit ton dhe në mbar trojet shqiptare anëmban botës.
Ishte kjo një pjesë e atmosferës që më zotroi në qytetin e Shkupit, ndërsa tani do të marrim një prononcim të drejtë për drejtë edhe nga Zvicra. Atje kemi kolegun Hajrushmani, i cili do të na flet pak më shumë se si është festuar në Zvicër, aq më shumë që e dim që një pjesë e lojtarëve të kombëtarës luajnë për ekipet zvicrane, sigurisht edhe atje është pritur me një eufori shumë të madhe pikërisht kjo fitore. Hajrush, përshëndetje, nëse e dëgjojmë. Përshëndetje Kaltrin për ju, për drejtorin sportiv të FC Shkupit, zotëri Sarganion dhe gjithë dëgjuesit që për momentin po shoqërohen me pak më ndryshe. Vërtet vazhdojmë të jemi ne pak më ndryshe, ndërsa mua si zakonisht më mbetin minutat shtesë për të dhënë ndonjë gol në fund dhe për të përmbyllur kremtën e futbollistëve dhe kombëtarës në kualifikimin e Euro 2016 France. Faleminderit për hapësirën që më dhatë, që edhe nga Zvicra jemi pjesë e emisionit pak më ndryshe. Dhe si do me thani ishte atmosfera në Zvicër pas fitores? Po, kështu e djela ishte natë madhe, do thotë edhe për shqiptarët në Zvicër, të cilët u erdhi dita për të marrë pjesë për herë të parë në një kampionat evropian. Kualifikimi i Shqipërisë në Euro 2016 bëri që i madhe i vogël, jo vetëm në trojë shqiptare, por në gjithë globin të hidhen në festat natë. Dhe kjo ka bërë që më njëherë pas ndeshjes shqiptarët nga mbar bota ta nisin festën e tyre, duke i mbushur sheshet e qyteteve ku jetojnë. O sa mirë me qenë shqiptar, kush s'kërcen nuk është shqiptar, Shqipëri, Shqipëri, prit na Francë, ishin disa nga thirrjet e qytetarëve në qytetet e ndryshme të Zvicrës, ndërsa nuk munguan as tupanat e as muzika patriotike e cila i kalli, edhe më shumë ata që dojnë të festonin për këtë arritje historike. Nuk munguan as sirenat e veturave dhe të vuvuzelave dhe fishekzjarët. Në Zürich, sheshi Helvetia Prag është të ndezur kuqezi, ndërsa tifozët shprehen shumë të lumtur për fitoren e Shqipërisë. Shqiptarët kanë festuar duke parakaluar me vetura dhe flamuj, ja kanë kaluar dhe ja kanë hedhur edhe vallat në të gjitha vendet. Një manifestim festiv është organizuar ad hoc edhe në Gjenevë nga një grup i të rinjve shqiptar. Ata me flamuj kombëtar dhe rekuizitat e tjerë me shqiponjën dykreshe janë tubuar në sheshin Le Avëvit të këtij qyteti dhe fitoren e Shqipërisë ndaj Armenisë kanë festuar me këngë valle gjithashtu. Këngët dhe vallët i ka shoqëruar her pas here dhe hedhja e fishekzjarëve dhe jehone e burive dhe veturave. E njëjta atmosferë ka qenë në qytete tjera siç është Winterthur, këtu ku po qëndroj edhe unë, pastaj Bazeli, Lozana, Berni e të tjerë. Mirë, po këtu mediat i kanë dhënë shumë rëndësi Kaltrina kualifikimit për faktin se kombëtarja e Shqipërisë tani më ka marrë një numër të konsiderueshëm të shqiptarëve që janë rritur në Zvicër dhe i konsiderojnë si të tyre, pasi që ata u formuan si futbollistë pikërisht në klubet zvicrane. Edhe pse Taulant të Gjaka është një 24 vjeçar dhe një vit më i madh se vllai i tij Graniti, nuk luajnë për të njëjtin vend. Në shtëpinë e Gjakave në Bazel është zbrojtur dy herë pra këtë fundjavë, fillimisht për kualifikimin e Zvicrës dhe më pas edhe të Shqipërisë. Gazeta Blik, që është një gazetave më të lexuara, këtë shkruan se shqiptarët u kualifikuan për herë të parë në një turnet rëndësishëm futbollistik duke hyrë në histori, por sipas tyre shanset janë që të ketë edhe një përballje zvicrane në European. E kjo për shkak se 10 lojtarë të Shqipërisë kanë ose pasaportë zvicrane ose luajnë këtu për klubet zvicrane. Mes tyre janë Shkëzengashi, Taulan Gjaka, Nasir Ali, Berat Gjimshiti, Migjen Basha, Amir Abrashi, Arlinda Jeti, Emir Lenjani, Burim Kukeli dhe Armando Sadiku. Veçanërisht speciale është një përballje që mund të ndodhë mes vëllezërve Taulantit dhe Granitit. Pastaj mund të themi edhe atë se shumica e lexuesve të kësaj gazete që e kalon gjysmën, pra janë 55%, do të mirëprit në një duel të mundshëm Zvicër-Shqipëri në Francë. Më pas nuk kam betur pa uruar fitoren dhe kualifikimin edhe gazeta më e madhe e Bazelit. Shqipëria kualifikohet në Euro 2016, falë edhe 10 lojtarëve shqiptar nga Zvicra. Ky ka qenë një nga titujt më të lexuar që e kishte publikuar gazeta më e madhe e Bazelit, Basler Zeitung. Përkundër humbjes ndaj rivalëve serb 0-2, kishte një happy end për Shqipërinë pasi fitoi 3-0 ndaj Armenisë, duke kualifikuar direkt, kështu shkruan pra kjo gazetë. Dhe në fund të kthehemi përsëri te festa e që edhe shqiptarët e Zvicrës nuk kanë harruar disa zakone tradita nga Ballkani kur kemi gëzime, edhe pse në përgjithësi gjithçka ka kaluar në mënyrë të qetë, ka pasur edhe teprime, kështu siç shkruajnë media zvicrane, duke i referuar burimeve policore një tifozi kombëtarës shqiptare që parakalonte me vetur në një lagje të Syrisë krahas flamurit, ka pasur në duar edhe një kalashnikov, të cilin e ka reklamuar duke e ngritur lart në vetur. Policia më njëherë është informuar dhe ka shkuar në vendin e ngjarjes dhe ka kapur personin në fjalë që ka dalë të jetë shqiptar me shtetësi zvicrane i moshës 26 vjeçare. Pas kontrollimit është parë se ai nuk ka pasur municion dhe në armën dhe aty në vetur, dhe ai personi është bërë kallëzim penal
dhe aty pashtu është konfiskuar arma. Gazeta Fond Shminës shkruan se personi me armë dhe një grup tifozësh kanë paralokaluar me makina dhe këmbë qëllimisht para lokaleve serbe në shenjë provokimi. Për këtë arsye policia ka marrë masat e nevojshme për të parandaluar për plasin si kurse ndodhi në ndeshjen kur luajti Shqipëria dhe Serbia. Okay. Sa gjithsesi se do të vazhdoj edhe këtë fundjavë, Katrina, për shkurt është paralajmëruar një festë madhe në Zyrih, në diskotekën më të njohur në diasporin ora 4, ku pritet të ketë këngëtarë të ndryshëm nga të gjitha vitet shqiptare, e si zakonisht festa do të zgjasë deri në orët e hershme të mëngjesit, dhe për fund të themi se padyshim 11 tetori do të shkruhet me shkronja të mëdha në historitë e Shqipërisë, por jo vetëm për faktin se u kualifikua në një gardë të rëndësishme sportit, por edhe për faktin se gëzoi miliona shqiptarë në të gjithë botën. Ajrus, faleminderit shumë për këtë paraqitje, dhe pse unë kisha parashikuar që pyetjen e fundit të mysafirit ja bosh ti që prej atje, por ja që minutat e emisionit të shkuan dhe ne nuk kemi më shumë kohë. Të falenderojmë shumë për paraqitjen tënde dhe njëkohësisht të falenderojmë shumë edhe të ftuarin ton i cili u bë pjesë e emisionit dhe ju falenderojmë të gjithë juve dëgjues të cilët ishin pjesë e emisionit pak më ndryshe, redaktore e programit rekreativo Zvavitës Zuhra Savedini, redaktor i redaktis Ajrushmani, gazetare isha unë Galtrina Mustafa Rahimi, teknik nga tjetër e studios Seat Mustafa. Ju falenderojmë edhe njëherë për vëmendjen me të cilën e keni dëgjuar dhe takojemi përsëri të martën që vjen me emisionin pak më ndryshe. Radio Shkupi. Pak më ndryshe. Pak, pak, pak. Pak më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Pak më ndryshe.